Duke qenë se këndvështrimi im mbi prallën e Pinokut është pëlqyer shumë, atëherë vendosa që për të gjithë ju kolopuç tani të lexoj një tjetër prallë. Kësulkuqja. Ne ishte njëherë një vajzë e vogël e cila e kishte emrin Kësulkuqe. E po pikë e zezuar, gjuan emrat normal që prap emrat të shpifur i vunë kësaj të shkretës? Atë e quanin Kësulkuqe. Atë e quanin Kësulkuqe sepse gjithmonë mbante një kësul të kuqe mbi kokë. Do mos do, se si mund të quhet një person që mban një kësul të kuqe në kokë? Kësul Zeza, kësul Bardha, apo Irini Qiriako? Një dit nëna i tha kësul kuqes. Kësul kuqe, mere këtë shport me ëmbërsira dhe dërgoja gjyshes. Do i bëj mirë, pasi tani ajo është e sëmur. Gjyshja aty e sëmur me diabet, me skleroz, me tension, kjo vete dhe mi qonë ëmbërsira. Po do mos do, e ka vjerë si që duket gjyshen mamaja edhe do ta heqi qafe që ti marrë shtëpinë. Kësul kuqja mori rrugën për në shtëpinë e gjyshes, e cila ndodhej në pyll. E po si që duket aty ja ka dhe në shteti tokat për të ndërtuar të shkretës. Hajde në pyll, në pyll! Rrugës takoj ujkun, po kësul kuqja nuk dinte se a i ishte një bishë rezikshme, prandaj nuk u friksua, por e përshëndeti ujkun. Normale, se kur shikon një kafsh me lesh, që i ndritin syt, me dhëmbin sa një kaçavit, gjëja e parë që mendon është, aaa, është robi mirë. Me gjitha të s'ka faj kjo kësul kuqja jo. Dhe unë njofë ca budalaçka, që njofin ca quna, papun, mashtrusa, hajduta, që kam bërë një 20 vjetë burg për vrasje, dhe thonë, aaa, është i mirë. Ho, ho, bëtsh, ke për ta ngrën keqë. Ujku e pyet i kësul kuqen, për ku je nisur kaq herët në mëngjes? Jam duke shkuar tek gjyshja, e cila është e sëmur, në anën tjetër të pyllit pranë atyre lisave të gjatë. Jepi zemra! Ju me ti tregoj dhe numrin e llogaris bankare të gjyshes një të panjohuri po duash. Qa thua, moj? Sot emrin ti tregosh tjetrit edhe vetet vjet Instagramin, e jo ma adresën e shtëpis korekte. Ujku i mbushin mëndjen kësul kuqes të ndalej dhe të mblidh të lule për gjyshen, ndërsa për vete vrapoj tek shtëpia e gjyshes dhe trokiti në derë. Kush është? Thiri gjyshja nga brënda. Është kësul kuqja, u përgjigj ujku. Bitch wait. Po kjo nuk i tha ujku që e thrisnin kësul kuqe. Vetëm nga kësula e kuqe e mori vesh ujku që kësaj i thrisnin kësul kuqe. Po si ka mundësi, edhe unë po të vë kësul të kuqe, pra vezgire, do më thonë. Unë jam e shtrirë në shtratë, tha gjyshja, por dera është e hapur, ti urdhro e hyrë brënda. Jo, po këto që nga familjarisht deficient. Ujku hyri brënda dhe ju afrua nga dalë shtratit të gjyshes dhe e gëlltiti gjyshen. E po kotë nuk thonë, mbro vetën dhe të mbroj zoti. Pastaj veshi robat e gjyshes, kapelen dhe syzat dhe ushtri në shtrat. Dhe me thënë, e zhveshi njërë gjyshen para se ta hante? Kësul kuqja erdi në shtëpinë e gjyshes, po kur e pa, ajo e pyeti. Gjyshe, gjyshe, pse i ke veshët ka që të më dhejnë? Seriozisht, kjo idiot ja mendojnë që është gjyshe vetë? E ka parë në njerë kjo gjyshe në vetë apo jo? Ka dy opcione. Ose është qore, ose është idiote. Ose të dyja. Tre opcion. Gjyshe, gjyshe, përse i ke gojën ka që të madhe? Që të ta ha më mirë, dhe sa po e tha këtë, ujku u qua dhe hëngri kësul kuqen. Shiko, për mua prala mbaron këtu. Pas ka dhe moral. Një vajzë që i teket një ditë të bukur të futet në mes të pyllit edhe e ha ujku, edhe një nën që ma ka shpin në mes të pyllit edhe e lëderën hapur që i futet ujku dhe e ha. Ta që të bënda ujku i shkret? Këto i vajtë në ujku si cjapit e kasapi? Që të bënda i të bëj vegetarian? Ujku ishte ngopur shumë dhe vendosi të flej. Po normal, se para se të hante gjyshen ajo ishte dëndur me valjum. Aty kaloi i gjuetari, i cili hyri në shtëpinë e gjyshes. Hajde futu dhe ti vla, se pas ka vend për të tërë. Gjuetari kuptoi se ujku kishte gëlltitur gjyshen dhe mori një palë gëshër dhe preu barkun e ujkut, kur aty pa jo vetëm gjyshen, po edhe kësul kuqe. Urdhëro, edhe këto më dolin gjallë. Ishqeu ujku dhe jam prap gjallë. Kësul kuqe premtoi se nuk do të largohej nga rruga dhe as nuk do të bisedoj me ata që nuk i nje. Deri sa hapi Tinder kësul kuqe dhe tani hopa kësul kuqe te folia. Fund. Dele dele, se ja u tregon vezirja se cilat janë moralet e kësaj përralle. Një, gjyshe, më bli një shpi në kashare apo në bathore, ku të duash ti më mirë se në mes të pyllit e ke. Dy, mama, kur e di që ma ke gocën deficiente, që ja vetë gjyshe sa të drejt shport. Tre, më te përse sa kësul kuqe, pralla duhet quet kësul trape. Katër, mi fituar nga tërkjo histori, doli gjuetari, që në fakt nuk ishte gjuetari, ishte Niko Komani, edhe nuk e vrau ujkun që të shpëton të gjyshe dhe kësul kuqen, jo. E vrau që t'i rjep të lëkurën t'a bënda peliqe. Dhe pes, e dashur,
Hiqe atë kësull të kuqe, nuk e dini që ose ta ka thënë njeri, po të bënd të dukesh me të vërtet shumë e shëndosh. Fund! Në shtjerë një gotë e të mërshme, po lezova dhe në një prallë më shumë do përfundoj alkoholizuar.